Brëma, përshëndetje. Dua ta nisim me një koment dhe përsa i përket të dinamikës së ngjarjes, por edhe reagimit të policisë. Ka nisur hetime edhe për këtë fakt. Këtu dua të ndalem fillimisht. Tani, unë jam referuar njoftimit që ka bërë agjensia e mbikëqyrjes policore, në të cilën thuhet që goditja me armë policisë ndaj makinës ka qenë për neutralizimin e lëvizjes së automjetit, jo të personave. Që do të thotë, policët nuk kanë pasur, antidroga nuk ka pasur si qëllim të qëlloj mbi individet për t'i neutralizuar që mos rrezikoj jeta e tyre, por me qëllimin për të ndaluar automjetin. Që do të thotë, këtu kemi plagosje të lehtë nga pakujdesia. Mendoj unë, në kualifikimet e veprës penale që duhet të merret parasysh tashmë nga ana e prokurorisë, se çfarë ka ndodhur në të, unë kam shumë mirë parasysh atë zonë, e di që aty është bërë një pedonale, pra është bërë një zonë vetëm për kalim këmbësorësh, që nuk ka, pra nuk është një rrugë dead end që nuk që është vetëm duhet të kthehesh mbrapa për të dalë prapë nga ajo zonë. Aty kanë vajtur agentët dhe e kanë rrethuar makinën, e kemi vënë re dhe në rastet të tjera, ka qenë një rast po i antidrogës që deshë shtypur njëri prej agentëve të tyre, në një kërkim që bëj për klanin Duka, mos gaboj në diku afër Oxhakut, dhe që është filmuar nga një kolege juaja, ku edhe aty njëri prej agentëve ka dalë për para makinës për të kaluar në kraun tjetër për të hapur derën, dhe në momentin e fundit deshe ka përplasur personi i cili ka tentuar të largohet që të mos arestohet. E njëta gjë ka ndodhur edhe në Greqi, ku një person për para një jave është dhënë për në tje edhe filmim në Shqipëri, me një makinë në Athinë ecën me indjetro përplas një policë i cili ka qenë në motor, u mund t'ja u jap dhe pamet, po nuk realizojmë dot tani, dhe policia qëllon vetëm të gomat e automjetit dhe a i largohet, dhe më pas arestohet diku tjetër. Pra, këtu jemi, nëse ti ke pasu si qëllim që të qëllosh mbi drejtusin e automjetit, këtu je vrasje mbetur në tentativ, po në kapërcim të kufive të mbrojtjes nevojshme. Nëse ti ke dasur të qëllosh në gomat e makinës, atëre ju thash ke plagoset e letë nga pakujdesia. Kjo duhet të kualifikohet nga ana e prokurorisë, gjithsesi duke parë edhe kamerat e sigurisë, që ne nuk e kemi aktualisht për t'i analizuar. Kjo është duke ndodhur aktualisht, të paktën nga informacionet që vjen nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, aktualisht janë marrë kamerat e sigurisë së zonës dhe po bëhet hetimi për të parë edhe mënyrën se si efektivët e policisë kanë vepruar. Profesor, në raste të tilla, cili është protokolli i veprimit të efektivëve të policisë? Protokolli i efektivëve të policisë është që kanë një plan vendosje që edhe të neutralizojnë personat, edhe ti arrestojnë ata në një mënyrë ose një tjetër, por rregulli i artë është duke mbrojtur veten. Amerikanët thonë for your safety first, pra siguria jote në fillim, pastaj realizimi i qëllimit dhe i operacionit. Dhe ata e kanë ditur shumë mirë që ai do të marri veprimin për t'u larguar me duke ecur mbrapa, sepse janë ndezur ato sinjalistikat e bardha që janë për ecjen mbrapa të makinës, duhet kishim pasur një plan vendosje më të mirë, nuk i dilet makinës as për para, as për mbrapa, nuk mund ta bësh dot këtë me mburoj njerëzore, mund të vendosësh një automjet, po jo ti të jesh i rezikuar në rezen e automjetit i cili mund të lëvizë, qo për para, qoftë nga mbrapa. Këto janë bëhen akademinë e sigurisë, nuk ja u bëjmë në teren se rezikohet jeta, ka pasur polici kanë humbur jetën, vetëm se janë vendosur si që duhet. Kemi pas një rast tek Bryli, ku kapi një person i cili edhe sot është me aftësi të kufizuara, vetëm se nuk diti ti përshtatet të pozicionohet aty ku duhej gjatë operacionit. Dhe ka qenë me një motor dhe pati atë lëndim aq të rëndë se sa pati. Pra, këta i din këto rregulla. Duhet marrin masat për sigurinë e tyre, pastaj të drejtohen dhe të neutralizojnë personat. Arma në këtë rast duhet të ndë diçka, personat që janë arrestuar nuk kanë pasur armë, kanë pasur vetëm një kilogram kokain, e dyshuar kokain. Qa do të ndodhë nëse do ishte vrara i personat cilit është qëlluar, do kështë që një ngjarje shumë e rëndë, do nga kujton të sërisht rashën,
nuk qëllohet me pistolet kur personi nuk shfaq rrezikshmëri minimalisht me një armë zjarri, jo më me makinë. Makina nuk është përdorur për të shtypur policët, por për t'u larguar, kuptoni? Profesor, Eneas Sulejmani, i cili kishte 2 muaj që ishte në hetim, është dhe kreu i shoqatës së transportit ndër qytetës. U kap, siç e the edhe ti, me 1 kg lëndë narkotike të dyshuar kokainë në automjet. Normalisht do presim hetimet për të parë edhe se për çfarë bëhet fjalë apo sa persona të tjerë të përfshirë mund të ketë në këtë ngjarje, por duke nisur nga pozicioni që ky person ban si kreu i shoqatës së transportit ndër qytetas, mund të ketë për masa më të mëdha ky rast? Në fakt to hetohen nga ana e policisë të Tiranës, kryesisht njësisë antidrogë. Unë mendoj që do të ketë qenë një operacion i cili është mbajtur në mbikëqyrje për një kohë të gjatë, që është parë kush e sjell, kush e shpërndan dhe kush e merr. Unë nuk e di pse s'janë arrestuar ata që duhet ta merrnin, nuk e di pse s'është bërë një operacion shterus i gjithanshëm. Kam përshtypjen se janë nxituar në momentin e arrestimit vetëm personave në makinë dhe jo të atyre që duhet merrnin mallin. Mund të ketë persona të tjerë patjetër. Duhet të ndiçka që tani përveç se jam profesor, jam në akademinë të policisë dhe përpara narkotrafikantëve unë do të mbaj patjetër dhe anën e policisë. Duhet vlerësuar përpjekjet gjatë gjithë kohës që janë bërë gjatë tyre muajve me operacione tempulli, të cilat na e kanë larguar shumë trafikantë nga jo vetëm nga shkollat, po edhe nga Tiranë. Disa janë prapa hekurave, disa të tjera janë larguar vetë. Por duhet kemi shumë kujdes sepse ne ende nuk kemi arrestuar kokat e trafikut që sjellin drogën në Tiranë dhe pastaj këta të tjerët fillojnë dhe shpërndajnë 1 kilo këtu dhe 1 kilo aty. Ne akoma s'kemi bërë një goditje të kokat. Kokat janë ata që e sjellin nga Amerika Latine, që e sjellin nga veriu i Evropës e tjerë tjerë nga ose nga lindja, se kemi ca lindja droga të forta që na vinë nëpërmjet kufirit toksor. Pra nuk e kemi mbyllur ende rubinetin. Jemi ende duke luftuar pasojat dhe jo shkakun. Shkaku nuk janë këta. Shkaku janë narkotrafikantët e mdhenj shqiptar dhe jo vetëm. Profesor, faleminderit që ishe me mua. Faleminderit juve.